Selam Alejkum, a është sonte natë Kadri apo ka qenë dje? Se s'po kuptojmë gjë, jo për agjërimin, sepse agjërojmë çdo ditë, po për të bërë namaz nate, më shumë më shpjego të lutem. Wa alejkum assalam wa rahmetullah. Sonte është natë teke. Është nata e 27. Dhe shpresohet më së shumti të jetë nata e Kadrit. Ka pas sahabë, shokë të Profetit alejhi selam, që janë betuar se nata e Kadrit është në natën e 27, pra sonte. Nata e madhe. Natë ku është më e mirë se 1000 muaj, Lejletul Kadri khairun min elfi shehr, nata e Kadrit është më e mirë se 1000 muaj. Shpresohet më së shumti të jetë sonte. Kështu që çdo njërin e këshilloj, çdo njërën e këshilloj që sonte të çohet dhe të falet natën. Të falet ta lusë Allahun e lartësuar me lutjen që ia mësoi profeti alayhis salam bashkëshortes së tij Aishes, Zoti qoftë i kënaqur prej saj. Thuaj Allahumme inneke afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. O Allah, Ti je falës, e do faljen, më fal mua. Ku i dihet, ndoshta Zoti i gjithësisë, të shikon me syrin e rahmetit, e të mëshiron, e të bon prej banorëve të xhenetit, e të liron prej zjarrit xhehenemit. Profeti alejhi selam thotë, kush falet natën e Kadrit, duke besuar dhe shpresuar i falen atij mëkatet që ka bërë më parë. Pra sonte është nata e 27, natë teke. dhe shpresohet më së shumti të jetë nata e Kadrit.